الأعلام والحق راضي حق الأبناء. Motra Omerit ishte bërë muslimane, se njek rrugën e pejgamberit alayhi salatu wasalam, zbashku me burrin e saj, Said ibn Zeid, i cili ishte nga të përgëzuarit me xhenet. Dhe në atë momente, Omerit tërbohet dhe niset ka, dhe thot, familja ka motra e ti. Dhe në shtëpinë e tyne, ishte Khabbab ibn al-Arat, Khabbabi një nga asabët e një orë të sëllët, dhe të tërturoshin me madha në Mekë. Kështë shku Khababi, radiallahu ta'ala, në me i lezu diso ajete dhe me i mësu diso mësime dhe të motrën e Omerit dhe dhondrën e ti. Dhe Omerit duke ardhë, pa dushim, me britë në ti dhe me klithë në ti dhe me atë tërbimin e ti, i ndëgjën zonën Khabab ibn al-Arat. Dhe kërë ndinë zonën, pa dushim se Omerit u konit marë shumë, konë që të kam pasë frikën shumë, dhe Khababi ike dhe mshefët me një vend ku e mshefë motra ti. Ndërsa Omeri radiallahu anhu hinë foreshë u shtëpi dhe i thot, në zërë na që i një konë duke lezu, qëfar bisedonit? E dhondër ti tha, kemi bisedu gjurat zakonë me që bisedon burin me grunë. Dhe Omeri tërbuar, fëllon me godit, me arrah dhondrën, dhe i sa ka përgjakë. Parmena qëfar armitësie ka pas Omeri për këtë fejatë. Deri sa motra ti nuk e duran këtë, dhe onë intervenan me embrojt burën e saj, dhe Omeri nga aja nga tërbimi dhe është si nëzë tepër, e godet motrën edhe atë e përgjakë. E kur këtë e bënë Omeri ndaj motrës ti, kësë ka qenë zakon, pas me goditë, motërën me godit, nonën, me gjithat, i kam pasë ato, por, i kam pasë ato, mëndaj, i dhytarine, shirkun i kam pasë, për kam pasë ato parime njërëzot që si kanë shkel. Atër motërë i thëtë, nëse nuk ke tjetër pasë kësaj, pasë goditjeve, e kam për ty një fjallë. Dhe motërë ati, një vijë, dhe e gudzim në si Omeri. Dhe thot, eshhedu en la ilahi lallah, para Omerit, u eshhedu en Muhammedun abduhu rasulullah. Kër është Omeri gjakun e sajde, kër është këmgullin e sajde, kër është guzimin e sajde, kër është që farë pëndot, thot, ma japni atë që një kondu ke lezu. Kalzovni diqka pjasa që ju kini kondu lezu. E motër dhe ti i ndyt, ti i ndyt, ti zban me, kjospa, nuk është tërshkjo vendim shetit, kjospa, ju dispozit. Mirë, pa ja i thëtë kështu. Dhe du është më ula për e mujtë me ndëgju edhe me prejka që një kime. E përmenet në ribet e historisë, sa Omeri radiallahu ta'ala anhu, edhe më heret ishte i hamendur. Dhe thotë, ishte një betej të mrenshme, mes asaj që ishte tradit dhe fjallë që thueshin, dhe mes asaj të mrenshmes. Prandaj edhe armicia Omerit të ndërruazër ishte më tjepër një levore jashtme. Ndëso në brendi vlën të Omerit nga dyshimet. Dhe nuk dinte se qëfar të bënte me këtë që ftohen te. Dhe nuk i duhej shumë që të kthej ka pejgamberi alayhi salatu wasalam. Veçanërisht në një rast që përmendet ka shku natën Omeri radiallahu anhu tek Qabja, dhe ka ndëgju pejgamberin alihi sësëm ka falet. Dhe fshehur azin nga sejdinja dhe Allah përmën Kuran, se Kurejsh të Mekës, ditën e luftonin pejgamberin alihi sësëm, e natën, shkonin fshehur azin, tinza, të këqabja me muka kënë Kurana. Në një pëlqen të Kurani, kështë të fjallë mahnice, sa që ka ndodhë mu përplas me zveti natën, se kam pa një të jetin të ikë, apo mos me pa filoni se në erë dhe, aj, mos me pa filoni në rukë, natën, të ikë, në kohë të sabatëse, për në shetë i kohë shtu e ngu Muhammedin Ali Sam të kënë Kurana të. Kurani ka pas në dikim, kërë të reguën edhe në takimin e kaluar, kërë është lezuar në gjashtiju Sure Merjem ka kajtë, prej fëtetin e gjashtiju të kanë kajtë nga Sure Merjem. Kurani ka në dikim të madhë, nëse njeri meditane e kuptane e kështë të më radhë.
Dhe Omeri ka shku me ngu, edhe ka qenë pejgamberi sa sëmë duke lezu surën Al-Haqa. Surën Al-Haqa që vetë për ditë në kiametit. Edhe mohan se pejgamberi sëmë është magjistarë, se është, dhe mohan është faltor. Dhe pohan së është i dërguar i Allah Gjallahu Ala. Dhe qëta këtu fjallë, e lkundë në mirën dhe ma tepër. Tash edhe nesërmën, kjo nxarje në familje ti, kjo goditje, kjo gjak motrës, gjitha këtu fillojnë me lkunë dhe ma tepër Omerin. Edhe Omeri njështë që jenë trima, që jenë guzim shumë, po, i bënë përshype shumë edhe trimija kundështarit. Edhe pëse o kundështarë, po dhamë, këtë kjo grua dhe kaq stabile, kaq të bindu në këtë, bindje e ty në lkunë të Omerin. Dhe nësa, Omeri u la dhe u ullë, edhe filloj motra me i elezu, fillim në surë Taha. Taha, ma anzalna alejke al-Qur'ana li tashqa, illa tadhkiratan li men jakhsha, tanzilan mimman khalaqa l-arda was-samawati l-ula. الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما الله فرمان سا نيه كتة كورة نوك كتا كمي زبريت بر ما تشين تي دشبروار بر ما بريض بر ما هوم بر كمي زبريت بر كويتم اذا زبريت ينغا زوتي جيسيس زوتي فرمان مدرسين تي زوتي توك زوتي چيلت اكسمراد ajete që e lkundin s'kajshme është Omerin radiallahu ta'ala. E atër Omeri thot, në të regoni ku është Muhammedi, që të shkajt e kajt. Dhe kur fillon që t'i zbut e të zëri, atëherë, ka në disa transmitim me thot se ka dalë Omeri. Dhe të është zbut pak dhe ka dalë. E atëherë, motra ti i thot burit saj. E vrejta në zërin e Omerit, se është gjynëzu, në s'ka të tërë pasë më bëmë muslimanëm. Nësa buri ti i rahon, buri sa i rahon nga Omeri, edhe të e pa Omerin, qëfar armisie kështë deri më tani, i thëtë grua se ti, gomari i Omerit bëhet ma përpara musliman se Omeri. Ma përpara gomari ti bëhet se këtë qyky muslimana, kur zbohet musliman? Se pa dëshim, vipet Omerit ishin të atila që nuk më ishe shumë me lezun ta, po motra njifte. Dhe kërë ka pa, internetu e zirët pak ma të zbutu në ka pa, se këj njëri ka fillu veç me lëshu. E pas taj, del Khabab ibn Urat, edhe i thot Omerit radiallahu, kërë shë këtë situatë, Omeri i zbutun, i thot Omerit radiallahu ta'alanu, të përgëzaj me lutjet pejgamberit alayhi salatu wasalam, i cili para pak kohë ka bë lutje që Allahu më forcu këtë fe me njërin prej dy njerëzve të fortë, Ebu Jahlin ose Umar ibn Khattabin. Dhe shpresoj që ti je ai njeri që i është përgjigj prej Allahut, që është përgjigj Allahu xhallahu ala pejgamberit alayhi salatu wasalam, nga se si vetëm ka bë dua o Zot forcoje këtë fe. Ase i thash ka qenë me njerëz të dobët, njerëz që kanë pas krah. Dhe ka bëtë duha, o Zotë, forcoj e këtë vej me njërin për i du njerëzve. E Ebu Jahlin, që kështë i furt, dhe kështë me krah, ose Omerin, radiallahu anhu. Edhe pse, shumë i dashën të këpëgamën të ishtë Omeri. Dhe Allahu Gjellole e zbuti zemrën, dhe Omeri, radiallahu ta'ala anhu, shkaj të këpëgamëri së sërën. Pëgamërës më rëndë të, dhe onë të kësafa, të këshpija e rëkame, si kur se kemi sik, dhe me shpatë në dorë, shkën tek vendi kërënë të pejgamberi Alehi Sallatu Sallam. Dhe të rëket në derë kërënë të Muhammed Sallam, dhe nga një vrim e derës aty, njëri për asabëve është e Omerin. Dhe fillan më u të rishtu. Dhe Omeri me shpatë në dorë, para mëre, veç Omeri me kona problem, edhe shpatë në dorë, ndërsa Hamza ishte Omeri njëjtë, kërë takohen dë që janë problem është, dhe Hamza radiallahu anhu tha, e qka Omeri, qka është tonë kja, qka kini bukë Omerin ka është madhë? Se Hamza ishte nivel të Omerit, dhe tha, hapje një diren, se ka arë për të mirë, mirë se vjenë.
se ka arë me shërë, me shpa ti ka me vraj, ju me temën, me ti në unë e vraja. Atër Hinë Omeri, radiallahu ta'ala, anu, dhe hapët dera, dhe si në basë transmitimeve të shumë ta që e ka përmenë këtë rast të historianëve, thuët se pejgamberi s.a.s. në ka ka pëmirin për teshe, edhe në të kuptim e ka ka dash me i paraprimi, thonë, e qka po pretë mua merë, se kështë e bodo, dhe kështë pësën të në te, dhe ta që i ka arë në derë, Omeri thotë, kam arë që me dëshmu se ti i dërgumi Allahot. Atër pejgamberi s.a.s. bënd të këbir, Allah akbar, nga gëzimin, nga se fitore madhe, dhe kërë në gjojnë ashabët këtë të këbir të pejgamberi s.a.s. përgëzojnë se, se duket, nuk është e para që patën frikë, se karë për shërë, për ishte kjo e dyta që karë për kajrë, dhe Omeri bëhet musliman atë. E kërë Omeri bëhet musliman të ndërmëzër, nuk duran më mëshef. Ajë si, si duran të këto në përshpija, nuk duran të kështu, dhe kërkën nga pejgamberi s.a.s. që me dalë publikisht, dhe me dalë, gjithë të qabja me dalë më falë, gjithë me dalë për meke, më shprejë.